Unë jam Ermal Fizullahu, kjo është intervista ime 60 sekondshe për privé. Ti pari kryesori karakterit tuaj? Modestia. Ai për cilin jeni shumë apak krenar? Për peshën që ka. Terapia juaj kundër stresit? Fëmijët e mi. Cila është gjëja më e mirë që keni marrë nga jeta? Trashëgimi i muzikës. Ç'është eleganca për ju? Më pëlqen shumë. Çfarë dhënie keni me pasqyrën? Për momente shumë të këqija. Cilët do të ishin të ftuarit e një darke ideale në shtëpinë tuaj? Kisha pas shumë dëshirë ta kisha përdorur Tony Blairin. Ai han thoi derisa e çel gishtat në xhak. Shpeshherë. Cili personazh filmash apo librash ju frymëzon? Më pëlqen shumë Denzel Washington. Për ju, çka është luksi? Po, luksi është i mirë, po varet nga njeriu, domethënë mundesh të jetosh edhe me shumë thjesht edhe po më undi shumë në luks. Talenti që doje ta kishe? Me ditë me lut pak më mirë futboll. A mendon se frikën duhet fshehur? Frika, thonjë s'ka ilaç. A të merron vdekja? Tisha unë i pari apo i fundit, do t'ishte diçka, po krejt njerëz do të shkojnë drejt asaj rrugë, kështu që. Çka është për ty arum gruaje? Po, si më thon, tong deci. Tik tak tik tak tik tak.